Pushimet në dhërmi vazhdojnë për familje Nelly. Sot qifti po bën shëtitje me skaf në bregdetin jonë. Vetë Kjara ka postuar një foto nga e famshmja shpela e piratëve. Duket se dhe motrat Hoxha dhe Ledion Liqo kanë zjedhur të njëjtin destinacion pushimi, si edhe qifti Eli. Paralelisht edhe Lori Hoxha ka postuar foto nga shëtitjet me skaf në të njëjtën rivjerë. Dërsa një ditë më parë Kjara ndau disa foto të tjera të këtyre ditëve që lodheje. Herë pasere qifti Kjara dhe Luisi kanë ndarë edhe video gazmore me ndjekësit e tyre që janë bërë me një herë virale në rrjetë. Mbyte. E si s'pa më mëshkoj, a? E kja ty të mori. Kukosi, pantofla, maj, flit.